Të nderuar shikues, sot do të flasim për hadithet e pejgamberit Muhammed, paqja qoftë mbi të, të cilat kanë parashikuar ngjarjet që po i përjetojmë në këtë kohë. Këto janë shenja të rëndësishme që duhet t'i kuptojmë dhe t'i reflektojmë. 1. Përhapja e gënjeshtrës dhe mashtrimit. Pejgamberi paqja qoftë mbi të ka thënë: "Do të vijë një kohë kur gënjeshtari do të quhet i sinqert e i sinqerti do të quhet gënjeshtar. Mashruesit do të kenë pozitë e njerëzit e ndershëm do të hidhen poshtë." Hadithi është Sahih i transmetuar nga Ibn Majah dhe Ahmedi. A nuk po e shohim këtë sot? Mashtrimi dhe propaganda janë kudo. Media dhe rrjetet sociale shpesh i promovojnë gënjeshtrat si të vërteta, ndërsa ato që thonë të vërtetën përbuzen. 2. Përhapja e çrregullimeve dhe trazirave. Pejgamberi paqja qoftë mbi të ka thënë: "Do të ketë vite mashtrimi ku gënjeshtari do të besohet dhe i sinqerti do të mohohet, ku tradhtia do të respektohet dhe i besueshmi do të përbuzet." Transmeton Ahmedi dhe Ebu Daudi. Kjo kohë është tashmë realitet. Përhapja e trazirave, konflikteve dhe padrejtësive është më e madhe se kur më parë. Njerëzit ndjekin ata që i mashtrojnë dhe harrojnë të vërtetën. 3. Përhapja e imoralitetit. Pejgamberi paqja qoftë mbi të ka thënë: "Nga shenjat e kiametit është përhapja e imoralitetit në mënyrë të hapur." Transmeton Buhariu dhe Muslimi. Sot imoraliteti promovohet hapur në media, në rrugë dhe në jetën e përditshme. Ajo që dikur konsiderohej e turpshme tani pranohet si normale dhe madje promovohet. 4. Ndërtimi i ndërtesave të larta. Pejgamberi paqja qoftë mbi të ka thënë: "Do të vijë një kohë kur barinjtë e shkërtirës do të garojnë në ndërtimin e ndërtesave të larta." Transmeton Muslimi. Sot, vendet arabe dhe shumë vendet e tjera po garojnë për të ndërtuar kullat më të larta në botë, duke e bërë këtë një realitet të qartë të hadithit. 5. Përhapja e vrasjeve pa arsye. Pejgamberi paqja qoftë mbi të ka thënë: "Nuk do të vijë kiameti derisa të shtohen vrasjet. Do të ndodhë aq shumë sa që vrasësi nuk do të di pse ka vrarë dhe i vrari nuk do ta di pse është vrarë." Transmeton Muslimi. Sot ne shohim luftra, sulme dhe konflikte kudo, ku shumë njerëz vriten pa asnjë arsye të qartë. Hadithi është realizuar plotësisht. 6. Përhapja e muzikës dhe alkoolit. Pejgamberi paqja qoftë mbi të ka thënë: "Do të vijë një kohë ku njerëzit do ta bëjnë të lejuar zinan, imoralitetin, mëndafshin për burrat, alkoolin dhe muzikën." Transmeton Buhariu. Sot muzika dhe alkooli janë bërë pjesë e përditshmërisë. Ato promovohen kudo dhe shumë njerëz i shohin si normale, duke harruar paralajmërimet e pejgamberit. 7. Rritja e padrejtësisë dhe korrupsionit. Pejgamberi paqja qoftë mbi të ka thënë: "Kur t'ju besohen punët njerëzve të paaft, prisni kiametin." Transmeton Buhariu. Sot shohim se shumë vende dhe institucione drejtohen nga njerëz të padrejtë dhe të paaft. Korrupsioni është bërë normale dhe njerëzit e drejtë shpesh përjashtohen. 8. Gratë që vishen por janë të zhveshura. Pejgamberi paqja qoftë mbi të ka thënë: "Do të ketë gratë të veshura por të zhveshura, të cilat ecin me stil tundës dhe i bëjnë të tjerët t'i ndjekin. Ato nuk do të hyjnë në xhenet dhe as nuk do ta ndjejnë erën e tij." Transmeton Muslimi. Sot mënyra e veshjes ka ndryshuar në një mënyrë që përputhet me këtë hadith. Veshjet e pajishme janë bërë normë dhe shumë gra ndjekin këtë trend pa e kuptuar pasojën. 9. Koha do të kalojë shumë shpejt. Pejgamberi paqja qoftë mbi të ka thënë: "Nga shenjat e kiametit është që koha do të kalojë shumë shpejt." Transmeton Buhariu. Sot të gjithë ndjejmë se ditët, muajt dhe vitet kalojnë me shpejtësi të madhe. Teknologjia dhe jeta e ngarkuar kanë bërë që njerëzit të mos e ndjejnë më kohën si më parë. 10. Pasuria do të jetë në duart e pak njerëzve. Pejgamberi paqja qoftë mbi të ka thënë: "Do të vijë një kohë kur pasuria do të grumbullohet vetëm tek disa njerëz, ndërsa shumica do të mbeten të varfër." Transmeton Tirmidhiu. Sot një numër i vogël njerëzish kontrollojnë shumicën e pasurisë së botës, ndërsa milionat e tjerë luftojnë për mbijetesë. Të dashur shikues, këto janë vetëm disa nga hadithet që janë realizuar në këtë kohë. Ato janë shenja për ne të gjithë që të zgjohemi dhe të kthehemi tek Allahu, duke ndjekur të vërtetën dhe duke qëndruar larg mashtrimeve. Mos harroni të ndani këtë video që edhe të tjerët të përfitojnë nga këto mësime.